Sa po ka hyrë Marsi dhe nga balkoni shtëpisë shoh Notin që noton. Panajot Llabraqi ose Noti po u afrohet të 80-tave. Si është uji? Molto bene. Para 20 vjetësh, sëmundja e rëndë e hoqi nga lista e të gjallëve. Shumë e njohin Notin, por pak ja din historinë. Kur isha 6 muaj, mua më arrestuan baban. Ishte studiuar jashtë shtetit për oficer. Në kohën e krizës e eurisë në Greki, baba erdhi këtu. Mbas një viti më arrestuan, e quan në Gjirokastër, në burgjit e Kalas atje, e dënuan me pushkatim. Nga pushkatimi ja falen, bëri 15 vjet burg, pas burgu dolli, rojti një 10 vjetë, pas na vdiq. Mamaja aton vojti shumë në ato vite, punë të rënda ku nuk ka punuar, edhe rrugëve që shtroni rrugët. U rita pa baba, më riti mamaja vetëm. Vjerni babalartë në shkollë, më thoshin mua, po ti s'ke baba që s'të vjen njerë në shkollë? Unë s'përgjesha, do të ngelesha i ndrojtur. Isha 11 vjeç kur erdhi babaj nga burgu. As e njifja, as më njifte. Më fliste babaj, mu kisha ndrojtje të veta të akoja. Në anës detit të përtekur shqecimet që kisha pak. Shkoja në shkollë, erë nuk shkoja, erë me vones, zonjusha kujdesarja e klasës, më fliste me inat, më ofendonte. Një ditë thot, dil jashtë mos u qas më brenda, se s'të takon ti t'jesh në shkollë. Kur më shtyva ajo, dhe shtyva dhe unë. Ngaloj mësimin, e bën problem, mblodh këshilli pedagogjik. Ta përjashtojmë nga shkolla, ta çojmë në Vrion, për edukim. Drejtori kundërshtoi, drejtori që Agim Xhiku. Nxënësi tha, është fëmijë vogël. Shumica fitoi votën. Drejtori s'kishte ç'bënte më. Mbas disa ditëve dërgon një nxënës në shtëpi. Vik foli Notit të vi këtu, i tha. Ti e djallin tënd si e kem, tha mua. Mos kundërshto, mos baz, tha se unë e mora përsipër të të ndihmoj, tha. Edhe që atë ditë unë ushtrova rregullisht të mësime, mbarova klasën e 7 me ndihmën e Agim Xhikut. Anijet e peshkimit të Saranës, këtu është një anije pirate, e kam bërë me gdëndje, me pirografi, me djegje. Ke qenë njëshër i pirografisë në Saranë? Kam qenë, me dru kam punuar të rjetën. Të ndihmuan njerëzit kur erdhe nga spitali? Kur erdhe nga spitali, në shtëpinë e gjeta bosh. S'kisha si gjë, kisha frikë të futesha brenda. Mori vesh ta qenin një komshiu. Çfarë të mungon, më tha, mi kanë vjetë të tëra, i thashë, s'kam asgjë. Më pruri roba, batanie, ushqime, më dha dhe lek. Unë do vi gjithmonë, tha, do të ndihmoj, tha, së lek shu, tha. Villi, Goçi dhe di vëllezrit dhe Laze Goçi. Më ndihmuar jashtë mase me çdo gjë. Edhe më janë përgjigjur si në atë kohë, edhe tani në çdo sebeb. Në shpinbejtjo më kanë ndihmuar shumë. Është fat i madh të kesh komshin të mirë. Patjetër, komshit i kam shumë të mirë. Sidomos e tani Baçi më respekton shumë. Zotit ja bëj mbar për çdo gjë. Deti dhe sporti u bën shpëtimi i Notit për të harruar hallet e familjes. Më vonë, ato do t'i shpëtonin jetën. Një mëngjes u çova ti tja për punë. Miku këmba e djathtë bosh. Bëja të qoesha, s'mbani këmbë të fare.
Djela në karike 2 ditë vetëm atje, pa ujë, pa bukë, pa gjë. Në kërkoni shokët, me të pjetur më erdhë më gjetër në shtëpi. Lajmëruan vllain e madh, pa i madh lajmëroi vajzën. Erdhën ata për tërnatën të mamin. Unë s'kisha as pasaporta për t'i kur vëllezër të ditë tjerë. Ne do ikim, thëmë, se e për punë. Dori vajza, po, cila është kjo vajzë, i thashë? Kjo Stella. U se një fjallaj, kur undam ajo i ku e vogël 8 vjeqe. Erdhe 24 vjeqe. Vajza jote, më thamë, ma Stella nuk e njeh. Për 16 vjetë, Noti nuk mundi t'i shihte fëmijët në ishullin e largët Limnos, diku pranë Turqisë. Pas shumë peripecish, Stella mundi ta shtronte Notin në spitalin e Athinës. Nuk bëhet me njeri të thëmë. Mini masa që do vdesë. Vajza rinde në ishull. Doktori bizetoj në spitalin e ishullit. Ta dërgoni, i tha, i kemi tëra kushtë të. Andej në traget 5 metor rrugë. Të nesme në mëngjes, priste ambulanca e spitalit atë. Shërbimi mirë, mrekullueshëm. Bëja stërvitet e ekurat atje. Shkëndroja do të se kina mesje poshtë isha i vdekur. Mbas 9 muajve, ke 15 gushti. Në të gdhirë shikojë një ëndër. Se kur isha në një manastir, i është shërmëria, panaia, shëntorët atje. Atje janë të verbër, sakatër, dhe janë shëruar shumë vetë. Unë atje s'munda të veja, po dërgova një këmish, një pandalon, në 15 gusht, e shikoj ëndrën. U futa në manastir, u hapën gjithë ikona të shumë, dele panaia, në përqafojti. Kër më përqafojti, u droga kështu, thash të shkjo ëndër. Ndilë sit, prapa jo ëndër më delë. Shoh pasar në mëgjes, më lëvizi gishti këmbës, të djatë, o knaqja. Vinë doktora të oranën në gjisën. Që kemi lambraki, mirë jam shumë mirë, i thash. Po ti sankojsh kur të mirë, sot jemi më mirë, i thash. Po pse? Me lëvizi gishti, thashë. Sukses i madhë, thashë. Ja lëvizëm, thashë, pa shumë pak. Mbas gjithë morë e vinë ja 15 doktora. Në morë në kurisë të palcë. Kjo loj analize, o të dërgojmë nga ishulli në Athinë, thashë. Se nëse bëjmë do të këtë. Ka i desha, mora dhëtëzim më kuraj, ose e kësha unë farë. Kapu rëzoesha. Bas 20 ditë vjen përgjigja, u ngjallën e qilizat, trupi edhe në formë prapë. Luaj këmbët të lëvizën e vash. Me karikja u në salon, bas një muaj ca më japin pi. Kur mora pinë mas në ajë, që kur fluturova, me aeroplanë. Bas 10 muaj, më nxjerrin nga spitali, ndojta një muaj atje të Stella në shtëpi, me bënd e rismet, fillova stërvite dhe ja fshevra në një shkollë. Kur i këtë Stella për punë, se filloj punë, s'më lënda ajo. Ani i thashë, do ikim në Sarandi, sërimë këtu. Jo, ku shdo të bëj smetë, do ikim, thashë, sërimë këtu. Erdha në Sarandi me pi, instaluan shokët aty një biciklet në borë. Në maj fillova veja me detë, avash. Futesha këshu me mirë të dalga. S'komandoja trupin, akoma, si isha në gjendje. Bas 7 muajve këtu të Oqja shkopi, bastunin, dhe fillova stërvitet të regull, ecje, vrap, biciklet, sajova në shpi me futbol, në obor, me basketbol, fillova detin regullisht, deti që i laqë për mua, do më gjesë ora 7, dhe në 11, bëja nga 2000 metra, në fillim nga Pepsin, pasna e shtova, tu apë fjalla, që vdiq Noti kurrikut. Po kur erdha pasna e panë, gjithë që ditë si arrit e ti, të bësh prap njeri më tha. Tani e bërë figure e qytetit, ke 20 vjetë, që je personifikimi i shëndetit, i vullnetit. Jo dhe tëra poshtë, shkencën. Unë dëgjoj njerëzit që kalojnë që të flasin të gjithë. Kur morëm vesh historinë tina, të gjithë të flasin e bëjnë, kanë respekt. Kur erdha më ndihmoj e shumë profesor Milto Gurma, nga ca këshilla. Edhe zbatoj ato këshillat, edhe arrita edhe me ndihmën e Miltos këtu.
Besimi, familja dhe komuniteti u bën të gjitha bashkë që të mposhtje sëmundjen. Po. Haruam të shtonim edhe verën e mirë. Vera është ilaçi dhe vera tani. Më thot Stella, do vish ta se do pagëzoj dhe vajzën, tha. Mori një ikonë të shërmërisë të Panajis, për dhurat ja çojnë në spitalit atje. Vami, thamë doktorat, ç'ke, thamë pse dhe i thamë. Erdhi babaj të takoj. Vetë babaj thamë, po. Dhe pa më dolën, s'kisha asgjë në dorë. Ecë më thamë mua, edhe unë në stilta. Vën krikin. Ç'ke bërë më thamë mua. Det biciklet, topi thashun. Të patë vullnet të madhë më thamë mua, do së të mos deti dhe stërvita. Gjitha këto po dhe shërbimi tuaj.